Kryeministri Edi Rama vlerëson sezonin turistik për cilësinë, pastërtinë, rritjen e turistëve dhe të ardhurave. Në një takim me kryetar të bashkive dhe prefekt, kreu i qeverisë tha se kjo ver i solli vendit gjysmë miliard euro të ardhura dhe më shumë punësime. 22% më shumë punësime në Sarandë dhe deri 7% në Vlorë dhe në Lezhë. Po ashtu më vjen shumë mirë të theksoj që pavarësisht në një mungese ose boshllëku të pa evitueshëm mahamendja në procesin e kontrolleve, ka pasur një rritje të konsiderueshme të shitjeve me TVSH, që do thot një rritje të konsiderueshme të formalizimit në procesin e transakcioneve. Dhe Saranda është përsëri me një rritje shumë domethënëse, Durrësi ka një rritje shumë domethënëse dhe Vlora, Lezhë, Shkodra e kështu me radhë. Në mungesë të kryetarëve demokratë, Edi Rama kërkoi nga të zgjedhurit vendosë që të marrin masa që këtë vit për sezonin e ardhshëm. Fushata dhe zgjedhjet vendore që shorin e 2019-s nuk do të cënojnë sezonin turistik, deklaroi kreu i qeverisë. Dhe të bëni propozimet tuaja dhe kërkesat tuaja pa humbur kohë për sezonin e ardhshëm. Pavarësisht se në qershorin e ardhshëm janë zgjedhjet, shumë nga ju mund të jenë në fushatë, të tjerë mund mos jenë. Kjo nuk ka rëndësi. Përgatitja për sezonin duhet të bëhet dhe të fillojë sa më parë. Por në fushën e agroturizmit, kryeministri Rama kishte kritika, veçanërisht pas të dhënave për mungesë aplikimesh nga fermerët në projektet mbështetëse. Pa mundur, është pa justifikueshme, është pa pranueshme që ndërkohë që potenciali për agroturizmin është kaq i madh dhe të ardhurat që agroturizmi sjell për njësitë vendore janë potencialisht kaq të mëdha, ne detyrohemi të shtymë, të anullojmë dhe të ripërsërisim thirrjen për aplikime për agroturizëm për të dhënë para grant për familjet dhe për supermarketin. Është e pa konceptueshme. Në vend se të kemi problemin që ju të vini të ndrokisni dhe të ankoheni se granti duhet të jetë më i madh, se ka më shumë aplikime, se ka nevojë për më shumë para, ne kemi problemin, patëm problemin që s'patëm aplikime. Ndërkohë në Vjesh do të hapet thirrja tjetër nga Bashkimi Evropian për mbështetjen e projekteve në agroturizëm.